të rëmbyer nga alienët. Më ndihje me vëmendje. Para disa viteve, ë kisha më kishin kontaktuar disa sepse unë nuk kam bërë gjë tjetër, nëse e mbani mend, vetëm kam seleksionuar disa nga ata që pretendojnë që janë kontakte me forma të tjera jetë. ose disa i quajnë të rëmbyer nga alienët. Dhe unë sele kam seleksionuar shumë prej tyre, por disa prej tyre mendova që të bëja dhe intervista. Disa intervista janë bërë vetë me vetëm me Z, pra me anë të telefonit, të tjera janë bërë me telefon, bile të tjera akoma u kam kërkuar që të regjistroni një piesë të historisë të tyre, por jo më shumë se 30 sekonda. Pse kjo? Sepse doja që të pasqyroja parafërsisht një doku film që uh, ka të bëj me diçka uh, super naturale, që nuk ka të bëj me diçka njerëzore, dhe që... E, uh, rëmben njerëzit. Ky është një fakt, nuk është se e them unë, pra është një fakt që ndodh prej vitesh, verse në kohët e fundit, në falë këtyre dispozitivve, pra falë telefonave dhe informacioneve që kemi gjithandej, e kemi kuptuar që ndodhin këto fenomene. Por, deri para pak vitesh, ishin vetëm, uh, uh si mund themi, um, uh, fjalë, ose disa ishuanin këta njerës si të qmendur. Tani, pse po e them këta? Sepse mbrëm publikuam një video për të pasjuruar si shtash këtë ide ose këtë mendim që shumë njerës thonë që janë rëmbyrë nga alienët. Dhe kush nga ju dëshiron që ta shokë të, shok të doku filmin, që e të lesere ose entiteti, të shkoj tek videoja, e keni këtu në këtë kanal, të shkoj tek videoja dhe të seleksionoj gjuhën. Për ata që nuk është e thjeshtë, le të kërkojnë se si bëhet, seleksionimi gjuhës është i thjeshtë, me gjitha të, për ata që nuk e di mjaftë, një, të shikoni tutorialet në YouTube, dhe është e thjeshtë. Seleksiononi gjuhën shqipe, dhe e keni me përkëthime, pra me titra. Tani, uh, pse po e them këtë? Sepse, ndër vite, uh, që kur fillova që të sepse ishte fillimisht që ta dini uh, unë e fillova duke kërkuar uh, përgjigje të pyetjeve që un kisha personale dhe pas një far kohe fillova që të njihja njerëz me qindra, me vjetra fillimisht dhe me qindra pastaj që kishin të njëjtat em um, ndodhi Dhe në fund, këta që seleksionova, janë, thash, vetëm disa nga miliona, jo mira, miliona njërës që ndodhe në botë. Dhe këta e kam bërë edhe jashtë kufive të Italisë. Bile, kam seleksionuar edhe shqiptar, edhe uh, italian, amerikan, anglez, uh, m, nga Turqia, nga Greqia, nga... Zvicra, nga, nga gjitha ndej. I kam të gjitha me emër, mbi emër, të gjitha. Pra me numër telefoni, me e maile Dhe pse po e them këta? Sepse ky është uh, argumenti kyç, ose argumenti kryesor i jetës e njëriut. Qëfar ndodhë atje jashtë? Pse këta njërës rëmbenë? ose edhe sikur mos të rëmbehen fizikisht, Pse ndodhin ato fenomene që ata tregonin. Për shembull, ëh uh, një një grua, për shembull, ajo tregon që fillimisht mendonte se ishin vetëm ëh uh, ëndra, sepse ajo tregonte në mëngjes ëndrat që i kishin ndodhur. Dhe këto ëndra që ishin kaq reale thoshte ajo nuk i përkisnin pra vendet ku ai ku ajo shkonte, nuk i përkisnin planetit tok. Dhe ajo ishte kurioze. Dhe që bëri, shkoj të ekip të ekë doktor Pepe, dhe bëri hipnozë regresive. Me ante ip nozës, ajo zbuloj se qëfar kishte ndodhur. Tani, nga i moment, se ky është qëllësi i të gjithës kësa i histori që ajo të regonte, nga i moment, ajo i uh, filloj që tishtë e koshjente në gjatë rëmbimeve dhe gjatë rëmbimeve që këta tipat e merni ajo zgjoj sepse si duke të ata ose i hedhin diçka, që ajo tjet të duke si kur tjet në ndër nuk e di, ose ndoshta ka një një perceptim tjetër um, ose një zgjuar si tjetër që bën që njeri u tjet si në ndër dhe si përfundim kjo grua uh, e <clears throat> iku nga vendi ku jetonte, ku jetonte në Torino, shkoi diku tjetër, të jetonte. Dhe edhe aty ndodhi e njëta gjë, sepse ajo kujtonte se duke i lvizur nga një vend në tjetrin mos mos dorsta ë uh, mund të shkëputej nga ky fenomen. Por edhe aty ndodhi e njëta gjë. Atëherë ç'bëri kjo? Shkoi te gjithmonë tek doktor Pepe, ai e sugjeroi që të shikonte të, të bënte një uh, një eko ë uh, dhe vuri re që kishte një një kapsul ose një mikrochip që nuk ishte njërzor në trurin e saj. Nuk mund të heqi, sepse gjendet në një vënd që nuk mund të heqi do të. Kështu që ajo jeton me këtë fenomen, vazhdon akoma sot. Nuk është e vetë, ja, si shtash, në këtë doku film që ju mund të shikni dhe këtu që ju thash, um, kam publikuar vetëm disa nga këta që thonë që janë në kontakt në fillim të videos, që janë në kontakte me format tjera jetë, dhe disa nga këta të regojnë me të vërtet disa teori, aty disa histori, jo teori, disa histori vërtet në Aty në video e thonë vetëm në 30 sekonda jetën e tyre. Këshu që, që mos mendoni që me ato 30 sekonda mund të kuptoni gjithë jetën e njëriu, por do kuptoni se esenësën se qëfar i ka ndodhur ati njëriu. Pra nuk mund të të regojët me orë të tëra, jetaj se cilit prej nesh, është të preveshtirë. Por, të pak të në kuptojët. Tani, tjetëra është që doja të theksoja, përsa i përket doku filmit, të gjitha ta qunat e rinjë dhe ato vajzat e reja që dodo në video, asë njëri nga ta nuk është aktor, ja është thjesht e improvizuar shdo gjë brenda një dite, bile është bërë shdo gjë brenda e, nga e, ora një mëdhjet e migjesit deri në orëm një mëdhjet e darkës. Kështu që zdo gjë është përgatitur dhe është regjistruar me 3-4 telefona, vetë me telefona është regjistruar, Pse e bëra këtë? Sepse në ratë të parë një, duhet të dini që të rinjë të sotëm, për të bërë që të kuptojnë se qëfar mdodhë ose për të parë një diska që është ndryshë nga normalja, duhet ta shfaqesh diçka jo në mënyrë artistike, si që bëjnë shumë, për shemë. Kushton, në që fse bëjnë mënyrë artistike në një, një formë hollywoodiane, kushton shumë. Dhe nuk mundemi që të bëjmë gjirat të tira, të tila. Por, në këtë doku film, thash, duke bërë këshu në formë të tërinjve me telefona se cili registron telefonin e ti, me telefonin e ti, pra, del më interaktive dhe del më reale sepse në të vërtet këto janë ndodhi reale, nuk është se janë fantazira. Dhe për tja u të rinjve, ose njerëzve në përgjisi, shitur në thonjza, këtë fenomen, që është vërtet një fenomen paranormal, që u ndodhë shumë njerëzve, për sëris dhe njerë në mbar botën, pra e kemi shfaqur, ose e kam shfaqur, në, këtë, në, në formë doku filmi. Kështu që kush dëshiron në përsëris të njerë, bëj seleksionimin një gjunë Shqipe dhe mund të asho me titra në Shqip. Me gjitha të, unë duhet të nënvizoj që uh, histori që ju shikmi në për filma, pjesa dërmuase tyre, po thuaj 90%, nuk janë fantazi, por janë të bazuara në fakte reale. Edhe ky që ju tregoj tani është i bazuar në fakt real. E dini që si pas statistikave, ato që na tregojnë, jo ato që nuk thuen, në bot është duka rrët 250.000 euro, 250.000 njëres në, në vit, 250.000 njëres në vit nuk, nuk gjenden më. Dhe këta pretendojnë që një pjesë prej tyre rëmben dhe nuk këthejnë më. E di që për di këtë doashtë ta duken fantazit, te i fantazive këto, po këtë është një, uh, letemi një, Mos themi fakt real. Fakti real është që zhduken. Okej. Okay. Por pse mos të themi që një pjesë prej tyre mund të jetë vërtet që mund të rrëmbejnë? Pse mos themi sepse faktet reale janë që këta i rrëmbejnë shumë njerëz. Sepse po flasim për miliona njerëz. Nuk flasim për pak njerëz. Dhe tjetra është që një ë uh, Mikujyn, që prej vitesh uh, ishte në kontakt me ne, një dit u dukë, nuk djetë se ku është, ndoshta është fsheur, ndoshta ne, unë për shemëm un, nuk mund të ajejt do të sepse duhet të futesh të bësh një uh, denoncim, po nuk, nuk është i familje si të bësh një denoncim dhe nuk djetë se ku është, por do shtë ashtë fshehur të ashtë, do shtë ashtë diku që nuk do që të, të gjendet. E vërtet është që ai as telefoni, as në shtëpi ku, se, se kishte një shtëpi në ti, në shtëpi nuk duket më, do shtë ka shkuar në një tjetër shtetë, nuk djetë, por ai u shduk. Dhe me qenë se ishte periud atere para disa viteve, është bërë kjo doku film, dhe me qenë se e shfaqet ani sepse e kishe aty në sirtarë. Dhe me ky ishte atëherë ishte periudha që ky u zhduk ky zotria, ky miku ynë, uh, ë dikush pretendon që e rrëmbyen sepse ai thoshte që i vinin dhe i bënin vizit në shtëpi gjithmonë. Dhe meqense ky u zhduk dhe nuk u gjend më, meqense ai thoshte që i bënin vizit dhe meqense meqense shumë nga shokët dhe shoqjet e tij thonë që e ka rrëmbyer, ishte momenti atëherë që realizuam këtë dokufilm duke u bazuar në histori të vërteta. Pra, këtë doja të thoshja, në qofë se uh, për të, për të bërë që të kuptoni se si lindi kjo dokufilm, dhe me qenë se gjendet në kanalin tim, uh, ja u tregova. regova. Kështu që kush do që të shikoj me titra, është e thjeshtë të seleksionoj gjuhën. Dhe cila është përmbajtja sa po ju thashë.